Të nderuara deputete, të nderuar deputet, të nderuar të pranishëm, konstatoj se në salë jemi 102 deputet. Kemi pra korum që të vazhdojmë me seancën konstitutive. Vazhdojmë të pika 3, zgjedhja e kryetarit të kuvendit. Më 7 qershor 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista Sërbe dhe AK Nisma nuk kanë propozuar antar për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Për formimin e Komisionit Zgjedhor nuk pati quorum për vendimarrje, andaj ftoj PDK-n që të propozoj një deputet për antar të komisionit. Ftoj LDK-n të propozoj një deputet për antar të komisionit. Ftoj Listën Sërbe, propozoj një deputet për antar të komisionit. Ftoj AK-n Nisma që të propozoj një deputet për antar të komisionit. Desa nuk ka propozime, lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Pesëdhjetë e 3 deputet kanë votuar për, kundër nuk kemi asnjë vot, nuk ka as abstenim. Atëherë ndërpritet seanca dhe vim me 11 qershor në orën 11.